Një gjendje e rënduar shpirtërore Ali Aslanit ndjehet edhe në poezinë dasëm e madhe. Unë të thom jam i kuq, ti më thua jam i bardh. Unë me huqe, ti me huqe, ratë zezat radh radh. Nënë zez, motër e zez, babi zi e babë zi në çdo hap, një varrez ky atë dheu i një zi. Oh, ky atë dheu i një zi, na u bës këtere vrerit, varen e shtat e shqiptarit në përsqepet e skifterit, dhëm për dhëm, e sy për sy, si ti mua dhe unë ty në naime, në najote zën e qajnë për të dy. Djali babën, baba djalin, vuan ta zër e ta përzër, që ta pjek në hel të gjall, tja presmishin me gëshër. Bote çmendur, djali çmendur, zoti çmendur, të gjithë të çmendur. Vetëm vdekja bën të sajen, ha e ha, e s'ka të dëndur. Perëndi, o Perëndi, bota thot se ti kur dashke, bën si do e bën si di. Shëjtërin e vëndit ton nuk e ka edhe një tjetër, është këtu baba të mori, krye froni ju t'i vjetër. Jemi rob kurbani tia, varfanjake dhe dërvisha. Jemi rob kurbani tia, me gjamia dhe me kisha. E pra ti, o Perëndi, pse na lënë dorë të djalit, që na shtypi, na përtypi në përnofullat shakalit. Edhe ri e bën sehir, bën si kur asgjë nuk di. Prave neve jemi kundra, duam një tjetër Perëndi. Duam një zot që të na kap, të na kap e të na tund, të na tund e të na shkund, vla vrasjes t'i jap fund. Më falë, Perëndi, më falë për këto fjalë që guxova dhe i thash, i rëmbyer dhe i trambur, mirë po gjuha më rreh dhëmbin, atë dhëmb që më ka dhëmbur. Më rëmben edhe më nxit, kurse shihen ca jezit, dikur mburen me delengjit, dikur talen me profit, për të ligun flasin mirë, për të mirin flasin keq. Gjuhe tyre gjarë përfshiet, këmbi varfër vuan e heq. S'kemi fjalë për ca kusar, vidhe ha, vidhe ha, me një bark sa dy hambar. Ata lëri mos i nga, ata kanë një vul në bal, dhe një qindë një dhëmbal, dhe një qindë një dhëmbal, shdo dhëmbal me shtatë presa. Mirë po kombi ka të tijat 7 milione gjysëm pjesa. A i lipset që të roj, dhe do e mos që do të roj, qoft me hir, qoft me pahir, se dhe aty ku bie zjari, shpërthen lulja me mirë.